Teksa pritet që aprovimi i vaksinave COVID-19 të bëhet realitet, qeveria italiane po planifikon periudhën e vaksinimit të qytetarve. Po ndërsa dozat e para do të jenë të disponueshme në janar, ajo çfarë ka rëndësi në këtë fazë është edhe besimi i njerëzve. Nga 800 persona që morën pjesë në një sondazh të fundit, afërsisht 40% prej tyre u shprehën se nuk do të ndërmarrin riskun e vaksinimit. Personalisht jam duke kuptuar diferencat mes vaksinave dhe kam dyshime, sepse me mungesën e të dhënave nuk është ende e qartë se cilën prej tyre të marr. All'inizio non sarò, se non mi obbligano non lo farò. Nëse nuk është detyrueshme, nuk do të vaksinohem. E kuptoj që është rëndësishme. E dim që në të shkuarën ka luajtur një rol të rëndësishëm në luftimin e sëmundjeve. Por në këtë rast mendoj se duhet pritur. Jam e shqetësuar për sistemin tim imunitar. Por ka edhe qytetarë që shprehen optimist. Po, do të vaksinohem. Mendoj se të rinjtë janë më të sigurt dhe ne prirejmi të jemi më racional në krahasim me të moshuarit që janë mjaft konservator. Të gjithë miqtë e mi duan të vaksinohen. Pjesa më e madhe të anketuarve shprehen se do të preferonin më shumë një vaksin italiane se sa një vaksin evropiane apo amerikane. Sipas planit të bërë me dije nga qeveria, punonjësit e sektorit shëndetësor dhe grupet më vulnerable do të jenë të parë që do të vaksinohen. Italianët së shpejti do të pajisen në pasaportën e vaksinimit, çka do të jap mundësinë të lëvizin brenda vendit, por edhe jashtë kufimeve. Por ekspertët janë më të kujdesshëm. Shkencëtarja Maria Rosaria Capobianchi, kryetarja e ekipit të virologëve në Evropë që izoluan sekuencat e ADN-së së virusit, shprehet se nuk është vetëm vaksina ajo që do të sjellë ndryshim.